Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren e dytë. Sot është e kremtja e Shën Pjetrit dhe e Shën Palit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Romë e lumtur që je veshur me purpur, gjakut të çmueshëm të saj sa princave. Ti ia kalon për bukuri tërë botës, jo për lavdinë tënde, por për meritë të shenjtërve, që i preve në fyt me shpata të gjakosura. Tashti pra ju, o martirë të lavdishëm, Pjetër i lum e Pal, zambaku i botës, ushtarë ngadhnjimtarë në oborr qiellor, Me lutjet tuaja jetëdhënëse, na forconi nga të gjitha të ligat, në parajsë na çoni. Atit lavdi në shekuj të pamatur, ty Bir të qoftë nderimi dhe sundimi, dhe Shpirtit Shenjt vlerësimi dhe pushteti, Trinisë i qoftë shpëtimi i pandashëm ndër shekujt e pafund të të gjithë shekujve. Amen. Antifona e parë. Jam lutur për ty Simon Pjetri, që ti të mos e humbasësh fenë tënde, e kur ta tejkalosh provën, forcoji në fe vëllezërit e tu. Psalmi 116. Besoj edhe atëherë kur më duhet të them, jam i pafat për së tepërmi. Në hutimin tim kam thënë, rrenacak është çdo njeri. Si do t'ia shpërblej Zotit për të gjitha të mirat që m'i ka dhënë? Do të ngre gotën e shëlbimit, e me nderim do të thërras emrin e Zotit. Do t'i kryej kushtet e mia bërë Zotit, në praninë e mbarë popullit të tij. E çmueshme është para Zotit vdekja e shenjtërve të tij. O Zot, unë jam shërbëtori yt, shërbëtori yt dhe biri i shërbëtores sate. Ti këpute hekurat e mi. Ty do të ta kushtoj klinë e lavdit, me nderim do të thërras emrin e Zotit. Do t'i kryej kushtet e mia bërë Zotit, në praninë e mbarë popullit të tij, në oborret e shtëpisë së Zotit, midis teje, o Jerusalem. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Jam lutur për ty, Simon Pjetri, që ti të mos e humbasësh fenë tënde, e kur ta tejkalosh provën, forcoji në fe vëllezërit e tu. Antifona e dytë. Unë mburrem me dobësitë e mia, që të banojë në mua fuqia e Krishtit. Psalmi 126. Kur Zoti i ktheu robërit e Sionit, na dukej si të ishim në ëndërr. Atëherë goja na u mbush me gaz, e gjuha jonë ia thoshte këngës së gëzimit. Asohere thuhej ndër paganë, Zoti bëri për ta punë të mëdha. Vërtet Zoti bëri për ne mrekulli, e zemrat na u mbushën me gëzim. Ktheji, o Zot, robërit tanë, porsi përrenjtë e mesditës, Ata që mbjellin me lot, deh le të korrin me gëzim. Në të shkuar ecnin e qanin, duke mbartur farën për ta mbjellë, kurse në kthim do të vijnë plot gëzim, duke mbartur dorëzat e veta. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Unë mburrem me dobësitë e mia, që të banojë në mua fuqia e Krishtit. Antifona e tretë. Ti je bari i grigjës së Krishtit dhe i pari ndër apostuj, ty të janë besuar çelësat e mbretërisë. Kënga krahaso letrën Efesianëve kapitulli i parë. Qoftë bekuar Hyji. Ati i Zotit tonë Jezu Krishtit. I cili na bekoi me çdo bekim shpirtëror. Në qiell në Krishtin. Në të na zgjodhi. Para krijimit të botës. Që të jemi të shenjtë e të papërlyer. Para Tij në dashuri. Ai na parashënoi për vete. Të jemi bij në shpirt. Në sajë të Jezu Krishtit. Me pëlqimin e vullnetit të vet. Për nder të lavdisë së hirit të Tij. Me të cilin na pajisi me anë të të Dashurit. Në të në saje të gjakut të Tij. E fituam shpërblimin. Në të na u falën fajet. Me anë të begatisë së hirit të Tij. Të cilin Hyji e ndikoi në ne. Bashkë me çdo urti e kuptim. Ai na vuri në dijeni. Mbi misterin e vullnetit të vet. Synim që lirisht kishte vendosur. Qysh më parë ta kryente në të. Kur të plotësohej koha. Të vërë çdo gjë nën kryesinë e Krishtit. Të gjithë qenësitë. Që janë në qiell e në tokë. Lavdi o Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ti je bari i grigjës së Krishtit dhe i pari ndër apostuj. Ty të janë besuar çelësat e mbretërisë. Leximi i shkurtër Letra drejtuar Romakëve. Pali, shërbëtori i Jezu Krishtit, i thirrur për të qenë apostull, veçanërisht i caktuar për të kumtuar Ungjillin e Hyjit, të cilin Hyji e kishte premtuar qysh më parë me anë të profetëve të vet në shkrime të shenjta mbi Birin e vet, të gjithëve në Romë të dashurve të Hyjit, të grishurve, shenjtërve, hir e paqe prej Hyjit Atit tonë dhe prej Jezu Krishtit Zot. Përgjigja e shkurtër. Me guxim të madh e shpallën fjalën e Zotit. Me guxim të madh e shpallën fjalën e Zotit. Dëshmitarë të ngjalljes së Krishtit. E shpallën fjalën e Zotit. Lavdi o Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Me guxim të madh e shpallën fjalën e Zotit. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Apostuj të lavdishëm të Krishtit, të bashkuar në jetë, vdekja nuk i ndau. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e hare i brohorit Hyjit Shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Që se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni me brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Apostuj të lavdishëm të Krishtit, të bashkuar në jetë, vdekja nuk i ndau. Lutjet e besimtarëve. Krishti mbi themelin e apostujve dhe profetëve ndërtoi kishën e vet. Atij t'i drejtohemi me lutje. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Ti e thirre peshkatarin Pjetrin që të bëhet peshkatar njerëzish. Mos pusho të zgjedhësh veprimtarë të Ungjillit që të shëlbohen mbarë popujt. O Zot, ndihmoji popullit tënd. I urdhërove detit të fashitet, që të mos fundoset lundra nxënësve. Ruaje kishën tënde nga çdo rrezik dhe jepi fuqi Papës tonë Françeskut. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Pas ngjalljes grigjën tënde të shpërndarë e bashkove rreth Pjetrit, bari i mirë, bashkoji të gjithë popujt në një vathë të vetme. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Palin apostull e dërgove të kumtojë Ungjillin popujve. Bëj që fjala e shpëtimit t'i predikohet çdo krijese. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Çelësat e mbretërisë qiellore ia dorëzove kishës sate. Hapi dyert e qiellit për të gjithë ata që kanë shpresuar në mëshirën tënde. O Zot, ndihmoji popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Zot Hyji ynë, Ti ia dhe Kishës sate të mirat e para të fesë së Krishtit, nëpër apostujt e shenjtë Pjetrin e Palin. Bëj që me ndërmjetësinë e tyre t'i fitojmë prej Teje ndihmat e domosdoshme për shëlbimin e amshuar, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.